Universiteti Tetovos organizoi tribun me temën Rëfime nga Ukraina, ku morën pjesë edhe ansamblist nga Ukraina. Mes tjerë është prezent në këtë tribun ishte dhe Nena Tëçanak, kryetari Lidhje Socialdemokrate të Vojvodinës nga Serbia, i cili njihet për qëndrimet e hapura kundër Rusisë, por edhe shtetit serb. Çanak tha lufta dhe agresioni rus ndaj Ukrainës ka ndikim të madh edhe në shtetet tona ballkanike. U kojë želimo da pokažemo svetu šta se zaista događa u Ukrajini. Dëshirojmë t'i tregojmë botës se çka ndodh në Ukrainë nga Rusia dhe neve nuk na intereson vetëm lufta që ndodh atje, por atje kemi dy përplasje të koncepteve. Në njërën anë është imperializmi që e promovon Kremlini zyrtar dhe në anën tjetër demokracia që e promovon Ukraina dhe që është koncepti i vlerave europiane. Dua të them se Rusia ka ndikimin e saj edhe në Ballkanin Perëndimor, i cila mendoj se është e dëmshme jo vetëm për Ukrainën, por edhe për ata që jetojnë në vendin tonë. Ky është qëllimi i këtij turneu që organizojmë në të gjithë Ballkanin. Ai madje shfrytëzoi rastin që nga Tetovat i përcjell edhe një mesazh presidentit serb Aleksandar Vučić, duke i thënë se me mos distancimin nga Rusia, ai do i varros Serbinë. U Serbi, na žalost, ovog trenutka imate dve vrste političara. Në Serbi kemi dy lloje të politikanëve, disa punojnë për Rusinë dhe të tjerët që i friksohen Rusisë. Ne, grupi i tretë që mendojmë ndryshe, jemi pakic, për fat të keq, dhe kjo duhet patjetër të ndryshohet. Mendoj se vetmja rrugë logjike e Serbisë ndaj Bashkimit Evropian është ndërprerja e zinxhirit të frikës që ekziston në Serbi, se Rusia do të ndërmarrë veprime armiqësore ndaj tyre dhe se do të organizojnë ndonjë puç siç organizojnë në vitin 2016 në Maltë Zi dhe kështu me radhë. Por Rusia është shumë e qartë. Mund të jesh njëri vizionar, ose mund të jesh njëri që do të avarosë Serbinë. Si një koqiri kësaj tribune, rektori Universitetit të Tetovës, Jusuf Zejneli, vu në parë rëndësinë e kësaj mbledhje duke shtuar se demokracia, paqja dhe ruajtja e vlerave janë prioritet dhe përgjegjësi institucioneve të larta arsimore. Andaj ju e dini që gjitha agresioni cili zhvillohet ndaj kësaj popullate, sigurisht që do vëmendje të veçantë dhe në këtë rast do trajtohet nga studiues ekspertë të ndryshëm, të cilët do të japin kontributet, mesazhet e tyre me qëllim të ruajtjes së vlerave të demokracisë, për arsye se rastë vazhdon ky proces sigurisht që rrezikohet në tërësi paqja botërore, andaj është edhe interes mendoj edhe përgjegjësia e institucioneve të shkollimit të lartë të trajtojnë tema të cilët kanë të bëjnë me cënimin e vlerave demokratike në tërësi. Tribunat e tilla me organizim të Nena Çanak do të vazhdojnë në të gjitha shtetet ballkanike.